filloi me punë në restorant i ri Dilza, i cili gjendet në afërsitë të xhamisë Ahad Kulla në Tipër. Restoranti disponon me 450 ulëse dhe ofron organizime dasmash, ceremoni familjare si dhe aktivitetet të tjera. Restorant Dilza ju ofron një meni të gjerë të ushqimeve të ndryshme, si dhe pyjeve të përgatitura nga ana mjeshtrëve të kuzhinave profesionale. Shërbimi është në nivel të lartë. Restoranti Dilza ka edhe parkingun për 250 automobilave.